Një nga çiftet më të përfolura të momentit, Adrola Dushi dhe Capital T, vazhdojnë të tërheqin vëmendjen e publikut dhe rrjeteve sociale me historinë e tyre të dashurisë. Prej kohësh, emrat e tyre kanë qenë në qendër të spekulimeve, por tashmë dyshja e kanë bërë publike lidhjen, nuk ngurojnë më të ndajnë momente romantike me ndjekësit. Së fundmi, Adrola dhe Capital T publikuan një foto së bashku, ku shfaqen të përqafuar dhe tepër të afërt, duke konfirmuar edhe një herë raportin e tyre të ngrohtë. Postimi është pritur me shumë komente dhe reagime pozitive nga fansat, të cilët i kanë komplimentuar për harmoninë dhe energjinë që përcjellin si çift. Çdo paraqitje e tyre tashmë kthehet menjëherë në lajm dhe duket se publiku është gjithnjë e më shumë kurioz për romancën mes modeles së njohur dhe reperit të suksesshëm. Me fotot dhe momentet që ndajnë herë pas here, Adrola dhe Capital T po shndërrohen në një nga çiftet më të dashura të showbizit shqiptar.